Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, nisim edicionin që ndron së lajmeve. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Arben Ristani, deputeti i Partisë Demokratike, do të jetë i ftuar në intervistën e mbrëmjes si gjithmonë përballë gazetarës Qira Dervishi. Nisim pa humbur kohë, fillohet tragjedia e aksidentit në Shkodër. Zemra e nënës së një prej djemve që humbi jetën nuk e ka duruar dot këtë dhimbje, duke kaluar në vdekje klinike. Ngjarja ndodhi mëngjesin e sotëm në krye Bushant. Viktimat në këtë aksident tragjik janë të moshës 18 deri 19 vjeç. Ngjarja e rënë ka detyruar dhe Bashkinë e Shkodrës të shpallë ditë zie. Fillohet tragjedia e viktimave të aksidentit që i mori jetën 4 adoleshentëve në qytetin e Shkodrës. Elvie Dyli, mamaja e Real Dylit, nuk mundi të duronte dot dhimbjen e vdekjes së djalit të saj dhe ka pësuar vdekje klinike. Për masa tragjike të këtij aksidenti kanë bërë që Bashkia e Shkodrës ta shpalli ditën e sotme ditë zie. Aksidenti që i mori jetën 4 adoleshentëve ka ndodhur në aksin nacional Lejë-Shkodër. Ka qenë fatale për jetën e të rinjve përplasja e automjetit të tyre tip BMW me targa Sh 1818D me një kamion me targa PU 1463A, i cili transportonte lëndë rrusore. Si pasojë përplasjes kanë humbur jetën menjëherë adoleshentët Real Dyli, Gjeni Animali, Ledio Pinari dhe Orlen Meçe. Të rinjt ishin 17 deri 19 vjeç. Ndërkohë plaka marrë edhe drejtuesi i kamionit Osman Braja. Mësohet se 4 adoleshentët kishin qenë në Tiranë për të festuar një ditëlindje dhe pas qëndrimit disa orë në kryeqytet kishin vendosur të ktheheshin në Shkodër. Kur kanë qenë në krye Bushat, automjeti i tyre është përplasur me kamionin, si pasojë së cilës gjetën vdekjen e menjëhershme 4 të rinjt, ndërsa drejtuesi i kamionit Osman Braja është transportuar në spital në gjendje kritike për jetën. Në vendngjarje kanë bërritur menjëherë grupi hetimor dhe policia rrugore. Nga të dhënat e para dyshohet se të dyja mjetet kanë qenë duke lëvizur me shpejtësi te i normave të lejuara, ndërkohë që përplasja e tyre në kryqëzim ka rezultuar fatale. Grupi hetimor po punon për të bërë zbardhjen e plotë të këtij aksidenti tragjik. Kryeministri Edi Rama, nisur nga aksidenti tragjik i ndodhur në Shkodër ku humbën jetën 4 të rinj, ka bërë të qartë se do të merren të gjitha masat për parandalimin e humbjeve të jetëve në aksidentet automobilistike. Kreu i qeverisë thekson se siguria në rrugë mbetet kërcënimi më i madh për jetët e qytetarëve dhe për këtë do të merren hapa për parandalimin e tyre. Janë rrokullisur drejt së përtejmes, shumë shpejt se vrapi i makinave që i sosi frymën jetët e 4 djemve të rinj nga Shkodra që zhytet në zi me vuajtjen e 4 familjeve, të cilat nuk ka fjalë t'i ngushëllosh. Por unë dua të shpreh në radhë të parë si prind hidhërimin tim të të thellë për tragjedinë që mori 4 jetë reja. Si përfaqësues i shtetit shqiptar, dua të shpreh vendosmërinë për të marrë në vijimësi të gjitha masat e nevojshme që do të parandalonin deri aty ku është e mundur të merret të tilla dhe aksidente rrugore. Qoftë i ndritur vendi e kujtimi i djemve tuaj, shpreh Rama. Vjen me të tjera materiale nëpërmjet një deklarate për mediat. Zëdhënësja e Çesë në Çeki Barbora Pulpanova tha se pala Çeki tregohet e gatshme që të ulet në negociata me qeverinë e kryeministrit Edi Rama. Palët duan të negociojnë për një zgjidhje pa shkuar në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit. Pas mesazhit të lëshuar dy ditë më parë nga ministri i energjetikës Damian Gjiknuri ku kërkonte bisedime të drejtë për drejta me Çekët e Çesë, ka ardhur edhe përgjigje e këtyre të fundit. Nëpërmjet një deklarate të bërë publike për mediat, zëdhënësja e Çesë në Çeki, Barbora Pulpanova, deklaron se pala Çeke tregohet e gatshme që të ulet në negociata me qeverinë e re të kryeministrit Edi Rama. Sipas Çesë, ata janë të gatshëm për të tërhequr nga arbitrazhi që mund të penalizojë Shqipërinë me 200 milion euro gjop, një kosto kjo e lartë për buxhetin e raskapitur të vendit tonë. Çesë tregohet e hapur për bisedime me Shqipërinë, por nuk dha detaje për një datë fikse për nisjen e këtyre negociatave. Ndërkohë zëdhënësja e Çesë në Çeki, Barbora Pulpanova, nuk la pahetur akuza edhe në drejtim të qeverisë Berisha. Sipas saj, Çesë ka investuar në Shqipëri 100 milion euro, ndaj shteti shqiptar i hoqi licencën duke i konfiskuar edhe pasurinë. Konflikti me Çesë kulmoi në janar të këtij viti, kur ish qeveria e demokratëve vendosi heqjen e licencës, që nga kjo kohë Tirana zyrtare dhe grupi Çeki janë në një betejë ligjore me gjykatën e arbitrazhit, ku tashmë është përcaktuar dhe trupa gjykuese me 3 gjyqtarë që do të shqyrtojnë konfliktin. Shmangia e arbitrazhit do të ndihmonte në mospërkeqësimin e krizës financiare në të cilën aktualisht gjendet sistemi energjetik shqiptar. Një ditë pas denoncimit në prokurori të kryeinspektores së lartë, deklarimit dhe kontrollit të pasurive Suzana Xhuka për shpërdorim me detyrën dhe vjedhje nga stafi i saj, kjo fundit është akuzuar si e kërcënuar me pushim nga puna nëse nuk tërhiqet padia. Përmes një deklarate, stafi inspektoratit të lartë ka kërkuar ndërhyrjen e prokurorisë. Kreu i inspektoratit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive është akuzuar sot se ka kërcënuar stafin për largim nga puna nëse tërhiqet një padi ndaj saj në organin e prokurorisë.
Përmes një deklarate të shpërndarë për mediat, stafi i Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë ka deklaruar se inspektoria e përgjithshme e ILDKP-s, Zana Gjuka, thirri në takim gjithë stafin e ILDKP-s për t'ju kërkuar në nënkërcënimin e largimit nga puna, në nënshkrimin e kërkesës për heqje dorë nga kallëzimi bërndaj saj nga 34 punonjës në organin e prokurorisë. Në deklaratë thuhet se e ndodhur përpara refuzimit të prerë të gjithë kolektivit, inspektoria e përgjithshme zonja Zana Gjuka ka filluar manipulimin e deklaratave të interesave private dhe dosjeve objekt hetimi administrativ. Sipas stafit të inspektoriatit, në këtë institucion kanë hyrë persona të jashtëm që kanë filluar ndërhyrje dhe manipulimin e të dhënave në serverin qendror të dhënave. Gjithashtu, si edhe sot në zyrën e protokollit është emëruar shefja e re e zyrës, e cila ka filluar ndërhyrjet për manipulimin e të dhënave në sektorin e protokoll arkivës. Në përfundim të deklaratës së shpërndarë për mediat, punonjësit e Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive kanë kërkuar ndërhyrjen e menjëhershme të organit të prokurorisë dhe kuvendit të Shqipërisë me qëllim marrjen, ruajtje dhe sigurimin e zyrave, dokumentacionit zyrtar dhe serverit qendror të të dhënave. Krahasaj është kërkuar edhe pezullimi nga detyrat e inspektorit të përgjithshme zonjës Zana Gjuka deri në përfundim të hetimeve. Një ditë më parë inspektoria e përgjithshme e deklarimit të pasurive Zana Gjuka është paditur penalisht nga stafi i saj. Ajo akuzohet për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe vjedhjes. Padia ndaj Gjukës është dorëzuar pranë prokurorisë së përgjithshme. Partia Demokratike reagoi sot lidhur me padin në prokurori ndaj krye inspektores së ILDKP-s Zana Gjuka. Në një deklaratë për mediat, deputeti Oerd Bylyk Bashi bëri përgjegjës kryeministrin Rama dhe krye parlamentarin Meta, që sipas tij janë orkestrues të këtij sulmi ndaj institucioneve të pavarura. Për shkallëzimin e frymës së terrorit ndë institucional është me rrezik të madh, tha Bylyk Bashi, ndërsa qëllimi i vetëm sipas tij është shkrirja e këtij institucioni. Partia Demokratike ka kërkuar gjithashtu nga organi i akuzës të nisë hetimet ndaj të gjitha rasteve të punonjësve të kërcënuar për të dhënë ndërheqjen nga puna. Komisioni i Ligjeve miraton në mënyrë konsensuale dekretin e presidentit Nishani për kandidaturën e Bashkim Detes në krye të gjykatës kushtetuese edhe për një mandat tjetër 3 vjeçar. Kundër votoi vetëm deputeti i Partisë Socialiste Bashkim Fino. Komisioni i Ligjeve ka miratuar kandidaturën e Bashkim Dedjas për të marrë një mandat të dytë në krye gjykatës kushtetuese, por i vetmi që ka mbajtur qëndrimin kundër ishte deputeti i Partisë Socialiste Bashkim Fino. Megjithatë mbetet për të parë në seancën e ardhshme plenare se çfarë do të ndodhë me kandidaturën e Bashkim Dedjas për të marrë një mandat të dytë në krye gjykatës kushtetuese. Për më shumë ne do të ndjekim materialin. Nuk ka kaluar si në vaj në Komisionin e Ligjeve dekreti i presidentit Bujar Nishani për emërimin e Bashkim Dedjas si kryetar i gjykatës kushtetuese. Dekreti i Nishanit është kundërshtuar nga deputeti socialist Bashkim Fino, i cili votoi kundër kandidaturës së Bashkim Dedjes në krye të gjykatës kushtetuese. Por vota e tij kundër ka qenë e papërfillshme krahasuar me numrin e votave që Dedja mori nga të dy krahët politik, duke zbuluar në këtë mënyrë faktin se ai ishte një kandidaturë konsensuale si për pozitën ashtu edhe për opozitën. Gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve, Dedja është shprehur pro ndryshimeve kushtetuese dhe ndryshimit të ligjit organik të gjykatës kushtetuese. Gjithmonë mund të ketë nevojë për ndryshime. Rëndësishme është që ndryshimet jenë pozitivisht. Përsa i përket ndryshimet e ligjit, organik të gjykatës kushtetuese, jo vetëm mendojmë, por ne kemi kohë që kemi kërkuar që këtë ligjit të ndryshohet. Ajo që ka ardhë të kushtuar si problem është rënja e korumit në disa raste të pjesëmarrjes së gjyqtarëve kushtetuese në gjykimin e çështjes. Për shkak se një pjesë e gjyqtarëve vjen nga gjyqësori, dhe natyrisht që ai gjyqtar i cili ka gjykuar çështja në një shkallë gjykimi nuk mund ta gjykojë me gjykatën kushtetuese. Kandidatura e Dedjes për një mandat tjetër 3 vjeçar në krye të gjykatës kushtetuese erdhi pas konsultimeve që presidenti i Republikës zhvilloi me krerët e grupeve parlamentare në kuvend. Bashkim Dedja nisi punën si antar i gjykatës kushtetuese në fund të majit 2010, ai u dekretua nga ish presidenti Bamir Topi në krye të gjykatës kushtetuese në shtator të vitit 2010. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati deklaroi sot se marrja e statusit të vendit kandidat në muajin dhjetor është një çështje e mundshme. Në forumin publik politika e jashtme dhe diplomacia e Shqipërisë, ministri Bushati theksoi nevojën e vazhdimit të reformave, pasi nuk është një proces në të cilin merren medalje. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ka shprehur tone optimiste mbi përfundimin me sukses të marrjes së statusit të vendit kandidat nga ana e Shqipërisë në dhjetor të këtij viti.
Duke deklaruar se nuk është një proces i përfunduar, Bushati nënvizoi se kjo qeveri shikon rekomandime si nxitje për forcimin e shtetit të së drejtës dhe jo si medalje. Procesi i antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një nga përparësit kryesore të politikës sonë tjashme. Marrja statusit të vendit kandidat në dhjetor është procesi mundshëm, por jo i përfunduar, sepse konsiderojmë rekomandimin e Komisionit Evropian si nxitje për reformat më teshme në fushën e sundimit së drejtës, dhe jo si medalje apo trofe. Shqiptarët e Maqedonisë dhe çështja Çame do të jenë sipas ministrit të jashtëm shqiptar prioritetet e diplomacisë, ndërkohë që një vend të veçantë sipas tij zë edhe përmirësimi marrëdhënieve me fqinjët. Të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni, Malzi, Luginën e Preshevës përbëjnë dhe do të përbëjnë prioritet konstant të politikës sonë të jashtme në rajon. Gjithashtu, ne jemi qeveria parë që kemi përfshirë në program trajtimin e çështjes Çame në përputhje me normat e gjithë pranuara të drejtës ndërkombëtare dhe marrëdhënieve ndërkombëtare. Konsolidimi i marrëdhënieve me fqinjët tanë. Shefi diplomacisë shqiptare është ndalur edhe në rëndësinë e projektit të Transadriatic Pipeline si një mundësi për zhvillimin e të gjithë rajonit. Ai premtoi thellimin e bashkëpunimit mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian dhe në kuadër të integrimit evropian të vendit përmes forumeve dypalshe e shumëpalshe. Numri i funksionarëve që përfitojnë bonus shkon në 187 nga 624 që ishte më parë. Me këtë masë, qeveria synon të kursej afro 1.2 milion euro. Masat shtrënguese vijnë në momentin kur ekonomia shqiptare po kalon ditë të vështira dhe qeveria po bën çmos që të ulë shpenzimet me qëllim forcimin e buxhetit të saj mjaft problematik. Plot 32 zyrtar të lartë të shtetit nuk do të përfitojnë më nga bonuset që jep qeveria lidhur me shpenzime që ata kryen kryesisht në dieta dhe karburante. Nga 46 funksionar të lartë që përfitojnë rimbursime për transportin, do të mbeten vetëm 14 zyrtar të lartë ata, të cilët do të përfitojnë. Në gjotinën financiare kanë rënë gjithashtu edhe rreth 624 pushtetar vendor, duke filluar që nga kryetar bashkish, prefekt, por edhe drejtues të lartë të policisë në qarqe. Ata të cilët do të apsojnë më pak nga shkurtimet drastike për transportin do t'jenë deputetët. Nga shuma prej 25.000 lekësh në muaj që do të përfitojnë atyre do të hiqen vetëm 5.000 lekë, ndërkaq, jashtë skemës së përfitimit janë lënë edhe shefa kabinetës të ministrive të kuvendit të presidencës, e deri tek funksionet e generalve dhe majorve, drejtorve të doganave, tatimeve, burgjeve të Aluiznit e të tjerë, të cilët përfitonin rimbursim për transportin në masën e 20.000 lekëve. Masa drastike kanë prekur deri edhe kryetarin e Akademisë së Shkencave. Nisur nga kjo panoramë, bëhet e qartë se numri funksionarëve që përfitojnë bonus shkon në 187 nga 624 funksionarë që ishte më parë. Me këtë masë, qeveria synon të kursej afro 1.2 milion euro. Masa shtrënguese vjen në moment kur ekonomia shqiptare po kalon ditë mjaft të vështira dhe qeveria po bën çmos që të ulë shpenzimet me qëllim forcimin e buxhetit të saj mjaft problematik. Zyrtarët të lartë të Bankës Botërore që kanë ardhur në Tiranë kanë dhënë disa alternativa që kanë të bëjnë me rritjen e të ardhurave dhe uljen e varfërisë. Sipas tyre, duhet bërë kujdes me taksat, ndërsa janë shprehur dakord me auditimin e borxhit publik. Banka Botërore evidenton si probleme që duhen marrë seriozisht në konsiderat nga qeveria shqiptare, që kanë të bëjnë me sektorin energjetik, mbrojtja e pasurive natyrore, si dhe përmirësimi i klimës ndaj biznesit. Lidhur me politikat e taksave, zyrtarët e Bankës Botërore kanë dhënë disa alternativa që kanë të bëjnë me rritjen e të ardhurave dhe uljen e varfërisë, si taksat mund të rriten diku por duhen ulur diku tjetër, mund të rritet progresiviteti i taksave, me qëllim që ata që kanë më shumë para të paguajnë taksa më shumë, mund të rriten të ardhurat nëpërmjet uljes së evazionit fiskal dhe rritjes së numrit atyre që paguajnë, si dhe eksplorimi mekanizmave që mbrojnë qytetarët e varfër. Këto komente u bën në Tiranë nga përfaqësues të lartë të Bankës Botërore si drejtori ekzekutiv Piero Cipollone dhe Ellen Goldenstein, drejtore e Bankës Botërore për Europën Juglindore. Lidhur me UA Tekqia, Cipollone shprehet se kjo është një çështje shumë serioze. Pra, duke dëgjuar ato që tha qeveria, një nga përparësitë e saj është shtyrja e detyrimeve të prapambetura. Prandaj dhe hapat teknike që nevojiten për ta bërë një gjë të tillë. Në këtë drejtim, banka është e përgatitur që të ndihmojë të mbështesë qeverinë për të bërë një gjë të tillë. Ndërsa Ellen Goldenstein, drejtore e Bankës Botërore për Europën Juglindore, i ka mshuar faktit se një nga sfidat e qeverisë re janë masat për parandalimin e krizës. Lidhur me nivelin e lartë të borxhit publik, Goldenstein tha se kjo tendencë shihet në gjithë Europën
por duke patur parasysh nivelin e të ardhurave në Shqipëri, duhet bërë më shumë kujdes. Që çdo mas që merret, në më të keqen e saj të jetë neutrale nga pikpamja e ndikimit në buxhet. Do të ishte një ide e dobishme të rritej progresiviteti i sistemit të taksave. Drejtori e Bankës Botërore për Europën Juglindore theksoi gjithashtu se qeveria, paralel me shkryerjen e borxhit, duhet të realizojë dhe detyrimet e saj për vendet e punës dhe për mirësimin e mirëqenies së njerëzve. Ministri i Financave Shkëlqim Cani gjatë konferences për auditimin e ministrive dhe ecurinë e procesit ka garantuar se borxhet ndaj bizneseve do të shlyhen me këste fal një kredie që mund të merret nga Banka Botërore dhe FMN. Në 30 nëntor, sipas Canit, del edhe fatura totale për borxhet që qeveria i ka biznesit. Ministri i Financave Shkëlqim Cani ka deklaruar se shlyerja e borxheve të prapambetur ndaj biznesit do të bëhet me një këste të vetëm. Hapi i parë në këtë proces për të vlerësimi sakt i detyrimeve me gjitha komponentet e fshehur nga kompania Deloitte. Po thuaj se mendimi dominues është që ne t'i bëjmë me pagesë me njësh. Dhe do të mundohemi që t'i bëjmë të dyja paralel, ne jemi munduar që të gjejmë zgjidhjen edhe për buxhetin, edhe për borxhin. Shlyerja e borxhit në mënyrë të menjëhershme do të sigurohet nga FMN dhe Banka Botërore, dhe është për llogaritur se detyrimi total shkon në 560 milionë euro. Por si pas qeverisë, shuma mund të jetë edhe më e vogël. Ministri i Financave thekson se injektimi i fondeve të kësi përmarja private është prioriteti i qeverisë pasi përmes saj synohet të ringjallet ekonomia. Si ministër finance jam i hapur për çdo lloj rruge, mundësie, mase që do të kërkoj buxheti. I pari është buxheti. Nuk është paga e ministrit financave, nuk është paga e një punëtori, nuk është, ne duhet një, ta vëmë ekonominë në shina në mënyrë që të ecë ekonomia për të shlyer vetveten dhe për të shlyer çdo detyrim tjetër që ne kemi. Vlera e borxhit pritet të certifikohet në datën 30 nëntor nga kompania Deloitte. Cani siguroi se procesi i auditimit do të jetë transparent. Partia Demokratike ka akuzuar sot qeverinë se ka afelluar borxhin ndaj shqiptarëve për shkak të paaftësisë së saj për të mbledhur të ardhurat. Në një konferencë për shtyp, Krye Demokrati Lulzim Basha e ka cilësuar aktin normativ për buxhetin si të palishëm dhe të papërgjegjshëm, duke kërkuar tërheqjen e tij nga ana e qeverisë. Në mbledhjen e radhës të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kryetari Lulzim Basha ka akuzuar qeverinë Rama për thellim të borxhit duke trefishuar dhe duke marrë afro 400 milion dollar e duke cilësuar një dështim të vetë planifikuar me gjakftotësi. Në 8 muaj Qeveria Demokratike mori 35.7 miliard lek, si pas planit. 20 miliard duan marrin këta në 3 muaj. Por kjo do tjetë një fatkeqësi e madhe dhe e paparashikueshme për vendin dhe për çdo shqiptar. Basha vlerësoi se zgjidhja si pas mazhorancës do të jetë një rishikim i buxhetit, të cilin ai e quajti një mangth për popullin shqiptar. Rishikimi i buxhetit 2013, mangthi më i madh që kjo qeveri i ofron shqiptarëve. Është një min me sahat kundër stabilitetit financiar dhe më gjërë. Është formula dhe përgatitja e krizës Rama. Recesioni atij që erdhi me premtimin e rilindjes dhe rrezikon të sjellë rrëzimin. Duke u referuar raport progresit dhe gjendjes ekonomike, kryetari i Partisë Demokratike deklaroi se 3 vitet e fundit në ekonominë e Shqipërisë, deficiti është paraqitur në rënje, papunësia e stabilizuar dhe rritja e eksporteve ka mbetur e favorshme. Ministri i Energjisë dhe Industrisë, zoti Damian Gjiknuri, urdhëroi krijimin e grupit të punës për planifikimin dhe përballimin e emergjencave që mund të krijohen në sektorin energjetik gjatë muajve të dimrit. Në këtë kuadër, ministri Gjiknuri priti në një takim kryetarin e entit regulator të energjisë Petrit Ahmeti, administratorin e korporatës elektroenergjetike Agron Hetoja, administratorin e përkohshëm të kompanisë ČEZ Shpërndarje Arben Seferi dhe administratorin e operatorit të sistemit të transmetimit Ëngjël Zeqaj. Grupi i punës do të përgatisë informacion periodik dhe t'ia paraqesë ministrit të energjisë dhe të industrisë, duke siguruar marrjen e çdo mase me qëllim garantimin e furnizimit me energji elektrike dhe përballimin e situatës së emergjencave. Fakti që disa të burgosur shqiptarë drejtonin trafikun ndërkombëtar të drogës nga qiritë e burgjeve në Shqipëri ngre pikpyetje për efikshmërinë e sigurisë dhe kontrolleve pikrisht në burgjet shqiptare, cila ishte skema dhe si mundën të hynin në burgje aparatet e komunikimit mes të burgosurve dhe trafikantëve.
Organizata kriminale trafiku të drogës e cila ishte shtrirë në disa shtetet e Europës përfshi edhe Shqiprin, që kontrolohej drejt për së drejti nga qelia e burgut 313 në krye qytet, ka hedhur dushime të porta mbi sigurinë e burgjeve shqiptare. Kjo pasi organizimi dhe koordinimi i këtij plani kërkon mjetet të cilat ndalohen kategorikisht në burgje, siç janë aparatet celular apo dhe informacionet të cilat vinin jashtë burgjeve, por për më tepër le të ndjekim kronikën në vijim. Operacioni policisë italiane asaj shqiptare dhe disa vendeve ballkanike ku midis të arrestuarve për trafik droge ishin edhe 8 shqiptar, kanë ngritur një seri pikpyetjesh dhe dyshimesh të forta mbi sigurinë në burgjet shqiptare. Kjo për faktin se 4 prej të akuzuarve të përfshirë në këtë rrjet të madh të trafikut të drogës, që duket se ishin edhe disa prej eksponentëve drejtues të kësaj organizate kriminale, ndodhen në burg me dënime që shkojnë nga burgimi i përjetshëm e deri në masa të tjera më të lehta dënimi. Operacioni provoi se të brugosurit drejtonin trafikun pa u hyrë gjemb në këmb. Për këtë ata duket se kanë pasur në dispozicion të gjitha mjetet e nevojshme, duke filluar që nga celularët, rrjet interneti, korrier që i vinin e i vizitonin në burg e të tjerë. Specialistët e kriminalistikës ngrenë dy versione për këtë. Njëri që të burgosurve u është toleruar komunikimi me celular me qëllim që nga përgjime të zbulohej rrjeti i trafikut, dhe për këtë të ketë pasur DNI dhe pala shqiptare, dhe tjetri që të burgosurit të kenë korruptuar oficerë të burgjeve në mënyrë që të fustin në përqeli, pajisjet dhe mjetet që do u duhej për komunikim. Ekspertët besojnë se varianti i dytë është më i munduri, pasi shpesh policia shqiptare është informuar nga kolegët italian për shumë ngjarje kriminale që kryhen nga territori shqiptar. Nga përgjimet e bisedave telefonike koka e këtij rjeti janë ndritë dokle dhe Isuf Buna. Përgjimet rezultojnë të kenë nisur në fillim të shtatorit nga biseda telefonike të përgjuara. Konstatohet se bashkëpandehuri Isuf Buna komunikonte në mënyrë të vazhdueshme me të pandehurin Endrit Dokle, i shqetësuar për vonesat në shpërndarjen e lëndës narkotike në Itali. Në këto biseda telefonike kuptohet që është i pandehuri Endrit Dokle, së bashku me Jorit Xhunga, që mbante kontakte në bashkëpunëtorët e tyre në Itali. Siç vihet re, është një skemë mirë organizuar trafiku, e cila sigurisht kërkon edhe mjetet e duhura për të realizuar. Duket se të burgosurit kanë pasur gjithçka dhe kjo hedh hije të mëdha dyshimi edhe mbi sistemin e sigurisë dhe të kontrollit në burgjet shqiptare. Kontroll falas për sëmundjet bazë. Ky është premtimi i ministrit të shëndetësisë Ilir Beqa për vitin e ardhshëm. Në kuadër të mbajtjes sipas të premtimit për shëndetësi, falas është deklaruar për jashtimin nga tarifat shëndetësore të të sulmuarve tumoral dhe grave shtatzëna. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa gjatë një konference për shtyp ka premtuar se nga viti i ardhshëm do të nisë një program masiv të kontrollit të bazë për sëmundjet në vend. Sipas tij ekzaminimet do të jenë falas dhe synon që të ulen rreziqet që i vinë popullatës shqiptare. Ne jemi të vendosur që të fillojmë që vitin e ardhshëm me një program masiv të kontrollit bazë për sëmundjet në Shqipëri dhe prandaj duam të fillojmë ekzaminimin në një nivel bazë për të gjithë shqiptarët në moshën 40-60 vjeç. Do të jetë një ekzaminim që do të ofrohet falas. Në fund Beqa theksoi se në ditët e para të qeverisë dhe atij si ministër u përjashtuan nga aplikimi i tarifave shëndetësore të sëmurët tumoral dhe gratë shtatzëna. Presidenti amerikan Barack Obama ka ndërprerë fjalimin e tij në një konferencë për shtyp pasi ka mbajtur një grua shtatzën të cilës po i binte të fikët. Obama ishte duke mbajtur një fjalim për lehtësimin e politikave fiskale për kujdesin shëndetësor kur ndodhi pikërisht rasti në fjalë. Presidenti amerikan Barack Obama ka ndërprerë fjalimin e tij në një konferencë për shtyp pasi ka mbajtur një grua shtatzën të cilës po i binte të fikët. Obama ishte duke mbajtur një fjalim për lehtësimin e politikave fiskale për kujdesin shëndetësor. Obama ka folur dje në kopshtin e shtëpisë së bardhë për luftën e administratës për ndryshimet në ligjin për kujdesin shëndetësor. Në ato momente një grua e quajtur Alison Carmel që ndodhej prapa kurrizit të Obamës po humbte ndjenjat. Presidenti amerikan ka reaguar menjëherë, duke kapur gruan për krahu dhe duke mos e lënë të rrëzohej. Më pas ai shtoi: "Kjo është arsyeja pse ne luftuam kaq shumë për të kaluar këtë ligj." Për të dhënë njerëzve të cilët nuk kanë sigurim shëndetësor, mundësinë për të marrë kujdesin mjekësor falas dhe për të hequr popullit amerikan barrën ndërmuese të kujdesit shëndetësor, të cilat ishin të papërballueshme për familjet me të ardhurat të pakta. Pasi gruaja u largua, Obama e kaloi me humor situatën duke thënë: "Kjo ndodh kur un flas shumë gjatë." This happens when I talk too long. Dhe në fund një lajm nga sporti, Milan-Barcelona është edhe super sfida e cila pritet të duroj spektakël në Ligën e Kampionëve. Interesante janë ndeshjet e grupit F, ku Arsenali do të presë nën kampionët e Europës Dortmundin, ndërsa Marseja ndeshet me Napoli në shtëpi. Qem
Champions League pritet të dhurojë spektakël mbrëmjen e sotme, ku superndeshja Milan-Barcelona pritet të ndiqet më me interes. Dy ekipet italo-spanjolle janë përballur shpeshherë kohët e fundit. Mario Balotelli, i cili ka lënë pas problemet muskulare, sot do të përfshihet në 20 lojtarët e grumbulluar nga Allegri Milanit. Ndërkohë, Tata Martino është gati për ndeshjen ndaj Milanit, teksa mund të bëjë llogarit edhe me Lionel Messi në fushë. Megjithatë, trajneri blaugranave nuk e fsheh frikën pas rikuperimit të Balotellit. Ndeshja me Milanin është e rëndësishme, pasi mund të na lejojë të bëjmë një hap të madh përpara sa i përket kualifikimit në 1/8 e finaleve, si të parët në grup, shprehet trajneri i Barcelonës. Veç duelit Milan-Barcelona interesante sot janë dhe ndeshjet e grupit F, ku Arsenali do të presë nën kampionët e Europës Dortmundin, ndërsa Marseja ndeshet në Napoli në shtëpi. Të katër ekipet luajnë për të fituar, ku ndoshta më komod janë anglezët, pasi mund të bënte punë edhe një barazim. Francezët e Marsejës do të kërkojnë pikët e para, ndërsa Napoli për të bërë surprizën. Jo pa interes janë dhe ndeshjet e grupit E, ku Chelsea i Mourinhos do të luajnë në fushën e Schalkes, e cila ka 6 pikë, dhe Blut e Londrës do të kërkojnë ta mposhtin për të qenë kok grupi. Bazeli pas humbjes në shtëpi do të kërkojë një tjetër fitore në transfer të kësaj radhe në Rumani me Steaua. Atletico Madrid në grupin G kërkon fitoren e tretë në Vjen, ndërsa Porto pret në shtëpi Zenitin, një duel interesant ku Hull do të përballet me të kaluarën. Portugezët duan patjetër fitoren në shtëpi pas dështimit me spanjollët e Atletico Madridit. Vetëm fitoria mund të jepte shpresa për vendin e dytë në grup, por si do të dalin rezultatet e ndeshjeve, kjo mbetet për të parë sot në mbrëmje në orën 20:45. Dhe me këto informacione sportive mbyllim edicionin qendror të lajmeve. Ndërkohë, ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al, ku mund të na ndiqni për të rejat më të fundit. Ne ju falenderojmë për vëmendjen. Ju ndajmë bashkë natën e mirë. Natën e mirë.